Me tensione me qytetarëve dhe forcave të policisë, është zhvilluar protesta këtë të anë para bashkisë të Tiranës. Edhe këtë herë, protestuesit grumulluan goma për të djegur para perimetrit të efektivëve të policisë. E vërteta është shumë e madhe. Por edhe pse tentuan disa herë, djegja gomave dështoi për shkak të reagimit të shpejtë të autoriteteve. E vërteta, nuk mund. Veprimet e policisë sollën dhe reagimin e ashpër të qytetarëve. Kundërpërgjigja e policisë ndaj protestuesve ishte me sprajt, duke mos kursyer as deputetët e opozitës. Pas rreth 1 orë 30 minuta protest, qytetarët u larguan, ndërsa organizatorët njoftuan protestën e radhës javën e ardhshme, ditën e mërkurë, në orën 11.